Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Pa diskutim që ngjarja e vitit në Maqedoni ishin zgjedhjet parlamentare të 11 dhjetorit. Viti në fakt u karakterizua me një numër zhvillimesh dramatike politike, që nga puna e prokurorisë speciale, akuzat në fakt që ngriti ajo ndaj zyrtarëve të lartë, por edhe tensionet dhe protestat e vazhdueshme. Megjithatë, zgjedhjet marrin një rëndësi të konsiderueshme sepse do duhet të ishin ose do duhet të jenë të paktën fillimi i zgjidhjes së krizës. Rezultatet, siç e dim, sollën ato surpriza që tashmë janë të qarta, por paqartësia në këtë fund viti vazhdon se çfarë qeveri do të ketë, kush do të jetë pjesë e saj dhe mbi të gjitha, çfarë qeverisjeje do të vendoset. Një faktor kryesor për këto dilema do të vazhdoj të jetë dhe të ketë Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe pse është parti tashmë e përgjysmuar. Për shumë vetë vendimet e saj, ose do të shkrinë plotësisht në pranverë këtë parti, ose në varësi të vendimeve që do të marrë, do të vijojë të jetë pjesë e skenës politike. Të gjitha pyetjeve direkte do t'i përgjigjet sot lideri kësaj partie, zoti Ali Ahmeti. Përshëndetje, mirë se erdhe, zoti Ahmeti. Mirë se u gjetëm. Është në fakt intervista e parë kjo pas zgjedhjeve, e fundit për programin 200 dhe do të filloj me njëherë pas shkëputjes së parë publicitare. Na ndiqni të dashur televizionistë. Dhe jemi rikthyer në studio për të filluar me njëherë bisedën me zotin Ali Ahmeti, siç thash që është e para pas zgjedhjeve dhe pikërisht do të bisedojmë për këtë pjesë, për rezultatin. Tashmë kur ka kaluar pak euforia, zoti Ahmeti, si ndjeni, fitues apo humbës i zgjedhjeve? Unë jam fitues, kurse shqiptarët humbës. Nuk ka ndryshuar ky qëndrim. Këtë qëndrim e thatë me njëherë në natën e zgjedhjeve. Po, e kam thonë edhe me keqardhje e kam thonë. Fillimisht për pjesën që thoni që jeni fituar. Nuk mobilizon fitoria e Bashkimit Demokratik për Integrim. Po pse e konsideroni fitues atëherë vetëm? Sepse kanë fituar për ballë të gjithëve. Por numrat tregojnë diçka tjetër, praktikisht BDI-ja është përgjysmuar. Më bëri përshtypje në fillim që thatë se mbase në pranverë dhe do shkrihet BDI-ja bashkë me Borën, bashkë me Akullnajët. Dhe me zgjedhjet lokale. Dhe me zgjedhjet lokale, BDI-ja është aq e thellë, BDI-ja është aq me rroj të thella, sa që nuk ka as vulkan, dhe nuk ka as ngrica që ja djekë dhe që janë ngrin rajët. Kështu që nëse ka një dilim, do kësha dashur të ahiqni, sepse Bashkimi Demokratik për Integrim është një parti shumë e organizuar, me njerës shumë të përkushtuar, me misionar, idealist, dhe këto zgjedhje kanë qenë mjaft të vështira. Mërëna dy vitesh Bashkimi Demokratik për Integrim ka përballuar sulme nga sulmet më të mëdha që ka përjetuar ndonjë subjekt politik në historinë më të re të Republikës Maqedonisë, duke u fajsuar pa drejtësisht për të gjitha zhvillimet e dhimbshme që kanë ndodhur në këtë vend, ka munguar arsyeja për të gjitha ata që ne na kanë akuzuar, dhe ne jemi masë të vetëdijshëm që duhet parë edhe ku kemi gabuar, nëse kemi gabuar. Hajde t'i shohim me radhë këtë për të cilin flisni. Për, në fillim pra thatë që konsideroni fitues, me gjithë edhe ka humbur populli shqiptar. Këtu
populli shqiptar po del se ka votuar në një mënyrë të tillë, siç është vlerësuar, që në fakt ka krijuar disa balance që asnjëherë shqiptarët nuk i kanë pasur. Zhgënjimi juaj ose thoni që ka humbur populli shqiptar se s'ka votuar BDI-n, se në këtë kontekst edhe BDI-s, edhe partive të tjera ju ka dhënë një pushtet që asnjëherë s'ka pas më përpara. Nuk, nuk them që kanë humbur shqiptarët se s'kanë votuar Bashkimin Demokratik për Integrim. Unë mendoj që kam qenë shumë i hapur, shumë i drejtë për së drejtë me shqiptarët që të dinë shqiptarët që mendon Bashkimi Demokratik për Integrim, për themelimin, për ekzistencën e shumë partive politike në Republikën e Maqedonisë si përfaqësuese të organizimit politik të shqiptarëve. Dhe i kemi thonë me sinceritetin më të madh që le të bëhen bashkë të gjithë partitë e vogla, le të fitojnë Bashkimin Demokratik për Integrim, sepse kështu të ndarë, të përqarë, shqiptarët do humbin. Nuk do humbë Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe e vërteta... Patere, pse thoni që ka unë populli shqiptar? Ja, populli shqiptar ju ka dhe një mandat, ju konsideroni fitus, por si që thash, ka kriju dhe një balans që asë njërë tjetër nuk ka qenë në Maqedoni. Shqiptarët kanë 20 mandate. Dhe deri më sot shqiptarët ma pak mandate se në zgjedhjet e 2016 nuk kanë patur asnjëherë. Do të thotë në vend që të kishin 29-30 mandate, shqiptarët kanë 20 mandate tash. Unë nuk flas për cilësinë e mandateve. Unë flas për vetëm për pjesën e numrave. Pjesën e numrave, sepse edhe numrat kanë porositë vete, kanë përmbajtje. Sepse në rajon, po edhe më gjërë, thotë, është mjaftë do me thonë se me sa përfaqësohësh numerikisht në parlament, në organet ligjvanse, në organet ekzekutivit të Republikës së Maqedonisë. Po me gjitha të pa shqiptarët kësaj radhe, nuk mund të ketë qeveri. A nuk është kjo një vlerë më e madhe? Jo, përsëri dua t'i kthehem tek çështja e luftës që u bë kundër Bashkimit Demokratik. Do t'ju pyes edhe për atë do t'jam. Dhe unë duhet që vërtet bëj shpjegime, që të dinë shqiptarët që ne jemi të vetëdijshëm për atë luftë të padrejtë që na është bërë, po edhe duam të japim shpjegime se mbrëmje këtyre dy viteve ne kemi paguar një çmim të madh, do thot, si Bashkim Demokratik për Integrim, duke u përpjekur që të jemi më shumë se sa konstruktiv, duke mos lejuar që vendi të përshkallëzoj në kriz të pakontrolluar, në kriz ku dopsonin të gjithë qytetarët e Republikës e Maqedonisë, dopsonin edhe shqiptarët, dhe ne vendosëm që të menaxhojmë, ne vendosëm të qëndrojmë në institucione me qëllimin më të mirë dhe të vetëdijshëm kemi qenë. Ato veprime që i kemi bërë me vetëdije të plot, kanë marrë vendim organet drejtuese të Bashkimit Demokratik për Integrim, pa lëre që do paguim edhe çmim. Do thotë kemi qenë të vetëdijshëm për këtë sakrificë, por këtë e kemi bërë. Flisni për pjesën... Me qëllimin më të mirë për t'ju shërby shqiptarëve. Dhe nuk e kemi bërë për të rritë reputacionin, për të rritë elektoratin të Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse kishte zëra, po që se braktisnim ne institucionet aso kohë, sigurisht do fitonim një numër mjaftë të madhë të simpatizuesve të përkrasve. Por ne vendosëm interesat e qytetarëve për para i interesave të Bashkimit Demokratik për Integrim. Me gjitha të, Zoti Ahmeti, ndaj partisë tuaj, si pjesë e qeverisë, ka pas shumë sulme për keqë qeverisje. Këtë nuk mund të mohoni. Dhe në fakt, a nuk mendoni që një pjesë e zemërimit të njerëzve është pikërisht ky imazh? Po dy çështje. Tani, në qoftë se i shohim argumentet janë shumë, apo do të jap një shembull konkret që njerëzit mendojnë, që pse Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdimisht vihet në pozicion të justifikojë VMRO-t apo MNE-n. Në gjithë aferat dhe keqpërdorimet që ne i kemi dëgjuar dhe parë, për të cilat tani ka dhe akuza konkrete nga prokuria speciale, të cilën ju e mbështesni. Unë mendoj që kjo është një shpifje. Lirë që një shpifje, po.
aq shumë e egzageruar të akuzosh Bashkimin Demokratik për Integrim se i vënë në mbrojtje dhe bëhet avokati vëmërohet të pëmënes, më duket që është tepruar dhe pa arsyeshme. Unë i shpjegova se pse ne kemi qëndruar në institucione. Dhe është, populli është ai që do vlerësoj, a kemi marrë një qëndrim të drejtë, apo kemi marrë një qëndrim jo të drejtë. Për këto pyetje prandaj bëj, se populli ka vendosë dhe ju ka përgjysmuar votat. Dhe ne porosinë kemi marrë. Unë thotë, duhet të shofim edhe nëse kemi gabuar, ku kemi gabuar si Bashkim Demokratik për Integrim, nëse ne jemi përgjysmuar, si thoni ju. Jo unë, shifrët. Po edhe shifrët, si thonë, jemi përgjysmuar se kemi dashur që gjërat i fusim në binar, që gjërat i zgjedhim me dialog, që gjërat i zgjedhim me negociata, po me kompromise, ashtu si që edhe i bëmë, duke i thirur në ndihmes dhe lehtësim edhe komunitetin ndërkombëtar dhe të gjithë këtë veprimtari ne nuk e kemi bërë pa u koordinuar, pa u bashkëpunuar edhe me komunitetin ndërkombëtar si një aleat të vërtet që i kemi patur për mbrenda 15 viteve në menaxhim të situatave dhe çështjeve të nuk ka patur krizë Maqedonia vetëm tani në 2015-ën, por ka patur edhe më herët krizat të cilat për fatë mirë janë menaxhuar dhe pa u shpërthyer mbrenda opinionit, por të gjitha këto situata i kemi menaxhuar bashkë me miqtë të ndërkombëtar, sepse edhe ata kanë investuar shumë për ngritjen e institucioneve demokratike në vend, për funksionimin e një shteti stabil, për funksionimin e paqes dhe për zgjidhjen e problemeve me të cilat ne po përballeshim. Dhe nëse ne për këtë jemi dënuar, pse kemi menaxhuar edhe me forcat politike në vënd, unë kam komunikuar edhe me partit opozitare, edhe me partit në qeverisje që kanë marrë pjesë me qëllimin më të mirë që puna jonë të shkoj në dobi dhe në përfitim të gjithë qytetarve të Republikës e Maqedonisë. A do donit ju që këti vëndit i vënohet flaka? Dhe unë shumë letësisht, Bashkimi Demokratik për Integrim ka mund të tërhiqet në shkallët e stadiumit dhe të shohë se si vëndi për shkollë në drejtim keqë. Pra ju mendoni një qofë se ishi të requr, më herët vendi mund të ynte në një krizë më të thellë, se sa kriza që ka ploj vendin pas gjitha saj që të gjuam? Nuk jam i vetmi unë që e them këte. Në thëtë ka shumë që e kanë thonë, ma kanë thonë edhe shumë miqë, dhe jo rastësisht të Bashkimi Demokratik për Integrim morë një vendim aq të vështirë për të qëndruar në institucione dhe për të menaxhuar me krizën. Dua të bëj edhe disa pyetje në lidhje me rezultatet zgjedhore, dhe pastaj do kalojmë tek e tashmja dhe të ardhmja, sepse po aq janë të rëndësishme, duke marë parasysh gjithçka çfarë ka ndodhur pas votimeve, por fillimisht dua të di, a ndjeni përgjegjësi ju personalisht si lider dhe partia juaj që në fakt thoni shqiptarët kanë humbur dhe nuk arritën që të përfitojnë aq shumë sa që duhet pas këtyre zgjedhjeve, qoftë për mandatet, qoftë edhe për peshën e tyre. Sa përgjegjësi ndjeni ju personalisht, Zoti Ahmeti? Unë do ndjeja keq në qoftë se nuk kisha apeluar, në qoftë se nuk kisha shpjeguar qëndrimet e Bashkimit Demokratik për Integrim, po edhe një përcaktimi imi që ka qënë, por para një vite gjysë, kur unë kam dalë apur dhe kam kërkuar bashkimin e forcave të politike në vënd të iniciativave të reja në vënd, që shqiptarët mos humbin. Dhe të unë jëmë përpjek gjatë gjithë fushatës elektorale, i kam thirë njerëzit që të mos e parcializohen, mos e coptohen votën, sepse kur jemi bashkë, jemi më të rëndësishëm, kur kemë më shumë mandate, jemi më i rëndësishëm, jemi më i përfilëshëm,
edhe prej të tjerëve, edhe prej vendorëve, edhe prej komunitetit. Dakor, po për rezultatin e BDI-s që ka dalë, sa përgjithësi mbani ju dhe partia juaj për rezultatin tuaj, për zyrtarët e partisë tuaj gjithashtu? Sigurisht që për gjysmim të rezultatit, normalisht e unë mbaj përgjithësi dhe bashkë me të gjithë zyrtarët e tjerë, dhe do bëjmë përpjekjet maksimale që ne atë ndikim dhe atë besueshmëri që e kemi patur tek shqiptarët ta kthejmë sërish. Pak më herët thatë se keni marrë leksionin. Pra, sigurisht. E thatë që keni kuptuar që populli në fakt po jep disa mesazhe të tjera. A do të shojmë tashmë një reagim tjetër politik, një reagim tjetër nga ju, apo me gjitha të do të vazhdohet në formën se si menaxhonit deri tani politikën, duke marrë përgjegjësi, pavarësisht që të gjithë në një farë mënyre, kur them të gjithë kam parasysh njerëzit, disi ishin kundër vendimeve tuaja? Mendoj në kuptimin e vendimeve politike, ndjekjes logjikës që ndoshta e dikton partneri Maqedonas, kushdo qoftë ai, apo do të jeni më autokton në vendimet tuaja? Tani bëm përshkrim për të kaluarun apo për të ardhmen? Pasi keni marrë leksionin. Sepse në këtë vend ka 2 vite që mbaruan zgjedhjet 2014 dhe 2016. Flasim tashmë, flasim për 2015 vjetorit. 2 vite kemi patur një mandat plot avari, si ato barkat e vogla që i bartin dalgët e detit. Do thotë, qetësi për mëna 2 viteve nuk ka patur, i gjithë mandati ka shkuar negociata, kompromise, shtyrje të afateve të zgjedhjeve, do thotë, deri në organizimin e mbajtjes së zgjedhjeve në 11 vjetor. Do të shohim një jetë apo pyetje tjetër. Do shohim një BDI më të fortë, sepse pa diskutim, siç thash edhe në fillim, nëse BDI-ja nuk vendos të përfshihet në këto negociata, praktikisht ose përfshihen në ekzekutiv, sigurisht vendi do të ketë një krizë tjetër. Po do të shohim një BDI më të vendosur apo megjithatë do shohim një BDI që lishon pe? Unë nuk i lakoj pyetjes suaj të parë. Dhe unë do përgjigjem pyetjes suaj të parë që e bëtë. Mërëna 2 vitesh dhe pas përfundimit të tyre 2 viteve, Bashkimit Demokratik për integrim kanë nxjerrë shumë mësime. Dhe tani më ne kemi vlerësuar që ne duhet i kthehemi shtëpisë tonë, të shohim shtëpinë tonë, të përmirësojmë çka nuk është bërë mirë mërëna shtëpisë tonë, qoftë në organizim, qoftë në vendime politike, qoftë në analizat strategjike që i kemi bërë. Dhe tani më, çështja kryesore është që ne t'i kthehemi Bashkimit Demokratik për integrim dhe të mos paguajmë kosto. Çmim që kemi paguar mërena 2 viteve. Dhe unë uroj dhe dëshiroj që të gjitha partitë politike të reflektojnë dhe të mos kontribuojnë në thellim të krizës, po ashtu si që thatë edhe ju në fillim, kjo është fillimi i zgjidhjes së krizës. Dhe vendi, sigurisht duhet të shkojnë në drejtim të marë, sepse këtë e presin edhe gjithë qytetarët në Republikën e Maqedonisë, e presin edhe shqiptarët si elektorat i Bashkimit Demokratik për integrim, po edhe të tjerët. Zoti Ahmeti, do t'ju pyes pikërisht për atë që flisni se çfarë do ndodh tani në BDI. Fakti dhe shumë të tjerë vëzhgues thonë se si ka mundësi që ende te BDI-ja s'ka ndodhur asnjë dorëheqje, por më një herë pas shkëputjes publicitare. Na ndiqni. Jemi rikthyer në studio të dashur teleshikues në intervistën e parë me zotin Ali Ahmeti pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Pak a shumë diskutuam për atë se si e sheh zoti Ahmeti rezultatin zgjedhor. Në përgjithësi, në qoftë se mund të them kështu, ka reflektim sipas zotit Ahmeti. E bëj këtë përmbledhje për ta bërë dhe pyetjen, kur keni marrë leksionin, siç thatë,
kur e dini që njerëzit megjithatë prap do ta them, ju kanë përgjysmuar sa i përket numrit të votave. Pse në BDI nuk ka asnjë dorëheqje ende? Si do ta tregoni përgjegjësinë zoti Ahmeti kur zyrtarët tuaj që ishin pjesë e fushatës në fakt treguan se nuk arritën dot as të mbrojnë, por as për afërsisht të marrin ato vota që i kishte BDI-ja më herët. Unë e thash edhe në fillim, Bashkimi Demokratik për Integrim është një lëvizje shumë e organizuar, është një parti shumë e etabluar, dhe gjërat me urtësi, me mençuri analizohen, dhe për të bërë një krahasim që ne nuk jemi euforik, ndodhen rrethana të padëshirueshme, dhe në Bashkimin Demokratik për Integrim u bë shkarkimi me mirë kuptim i 12 funksionarëve të lartë, dhe ai shkarkim thotë është bërë me vullnet të fortë të gjithë atyre funksionarëve me qëllim që të shërbejnë Bashkimit Demokratik për Integrim, të forcohet Bashkimit Demokratik për Integrim. Gjithashtu, edhe pas këtyre zgjedhjeve, ne nuk jemi euforik, ne nuk e shëndërojmë këtë situatë për të bërë konflikt brenda Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe këtë nëse e pret dikush, mund të jetë një ëndër që e sheh sepse nuk realizohet. Bashkimi Demokratik për Integrim analizon situatën, duke filluar që nga këshillat vendorë deri tek degët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Aty ku duhet përmirësuar, do ta përmirësojnë, po do të përmirësohet me energjitë e mbrëmshme që ka Bashkimi Demokratik për Integrim. A do thotë kjo se do ketë ndryshime atëre brenda BDI-s? Sigurisht që ndryshime për herë ka pas në Bashkimin Demokratik për Integrim, do ketë në të ardhme ndryshime në Bashkimin Demokratik për Integrim. Por duke marë përgjegjësinë, ma zoti Ahmeti, se në përgjegjësi për BDI-n konstatohet një gjë, që ndryshimet ndodhin, siç edhe thoni, siç edhe i kemi parë, por ka faktor të jashtëm, shpesh ndodhë sepse ndodhin situata, siç ishte situata e fundit me skandalin e përgjimeve, por nuk kemi parë dorëheqje, për përgjegjësi, për t'i thënë qytetarëve që ne jemi të përgjegjshëm, dhe nuk kemi parë dhe tani pas 11 vjetorit, edhe pse ju thoni që do ndodh, njerëz funksionar për të thënë që unë këtu kam dështuar dhe do t'ik. Dhe kjo a nuk do t'ishte një sinjal i mirë për të treguar se çfarë qeverisje do të duhet të kemi si BDI? Nuk e kemi prioritet, nuk është për parësi, për Bashkimin Demokratik për Integrim, që të dali njërzit të pranojnë fajsi apo pa fajsin. Në Bashkimin Demokratik për Integrim, tani analizohen gjërat, por prioritet për Bashkimin Demokratik është se si do zhvillohen gjërat tashetutje, dhe pjesa analitike për mbrenda Bashkimit Demokratik për Integrim mbetet pasi të pozicionohet Bashkimin Demokratik për Integrim për hapat që duhet të ndërmarë në të ardhmen. Më thotë që në Bashkimin Demokratik intenzivisht punohet për të parë ku janë lëshimet, për të parë ku janë vëndet që duhet të punohet më mirë, dhe nuk është një skenë Bashkimi Demokratik për Integrim që do bëhet teatro, me dalë dikush tani se e kërkon dikush, e dalë dikush pranoj fajsin, ose të dalë dhe tjetëri të kërkoj amnestin, e kështu me radhë. Kjo pjesë është pjesë e ju e brendshme partisë, po ne si qytetar jemi të interesuar të shohim përgjegjësi, si që thash. Atër do të shohim largimin e figurave të cilat ndoshta nuk para pëlqen nga njerëzit, që kanë dhënë rezultate të dobta, që janë përfolur për skandale të ndryshme korruptive, që nuk e kanë dhënë rezultatin që ju e keni pritur, qoftë si lider, qoftë si parti. Kur do ndodhë kjo në qoftë se po? Kjo është pjesë mbrendshme e Bashkimit Demokratik për Integrim, e organizimit të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe sigurisht do gjërë do shihet me realizm, duke që jenë racional, të arsyshëm, për veprimet të matutjeshme. Por në Bashkimin Demokratik për Integrim, edhe nëse do pasojnë ndryshime
Më thot ato do të jenë shumë të arsyeshme dhe të pranueshme prej, edhe prej bazës, po edhe prej opinionit. Atëre, që ta rumbullaksojmë këtë pjesë, do me thënë pritet të kenë ndryshime, por ende nuk e dim se kur. Me rëndësi, tani ne jemi në betejë dhe në betejë ti nuk mund të ndryshosh pozicionin, sepse i ndihmon disfatos dhe aktualisht Bashkimin Demokratik për Integrim, e thashë edhe maherët, është duke u marrë se si do përballemi me situatën dhe si do i menaxhojmë situatën. Si do përballeni me situatën atëherë, zotë Jahmeti? Ka filluar një proces që ka të bëjë me bashkëpunimin me subjekteve shqiptare. A është ky hapi i parë me përballjen e situatës? Sigurisht që ky është një hap shumë i mirë, shumë i mirë pritur. Është një veprim i vullnetit të mirë për të gjitha subjekteve që morën pjesë. Më vjen keq që edhe dy subjekte tjera nuk morën pjesë, si PDSH-ja, e cila u arsyetua me disa procese të mbrendshme që për mua edhe arsyetohet. Mirë kuptoj plotësisht zotin Thaçi, por nuk e ka kundërshtuar, më thotë, pjesëmarrjen. Ata do të bëjnë analizat e mrenshme të vetat dhe unë kam konsiderat për analizat që ata duhet të bëjnë si subjekt. Të koalicionit Rilindja me BIS më premtuan që ata do t'i përgjigjen takimit për bashkët, mirë po më sënde pasuan me ca komunikata që për fatë të keqë nuk është në dobi të koalicionit Rilindja me BIS, sepse... Si shikoni faktin që ata thonë që mund të mbështesin një qeverisje ku ju mund të merë një pjesë, por nuk duan të jenë pjesë e asaj qeverisjes. Nuk duan të kenë asnjë lidhje as me ju, as të identifikohen me ju personalisht dhe me partinë tuaj. Tani, po të pyetemi si duam të identifikohemi dhe a duan të shohun me sy, a duan të më shohin me sy ata mua, kjo ka pak rëndësi. Sepse ne nuk mund të vlerësojmë konsideratat që mund të ketë ose urrëtitjen që mund të ketë dikush ndaj meje ose unë ndaj dikujt. Dhe unë nuk e kam bërë ftesën për të bërë politik, unë nuk e kam bërë ftesën që partitë politike shqiptare të ulen në një tavolinë për të zënë vend në ekranet televizive apo për të qenë aktualne për mediat e shkruara dhe elektronike, kam bërë me një sinceritet, sepse ka qenë edhe një kërkes nga vetë partit politike shqiptare, po ka qenë edhe një vullnet i shqiptarvet për të bërë bashkë, ndodhi që ka ndodhi, bile spaku tani jemi bashkarisht për t'i caktuar, për t'i hartuar disa pika të përbashta të programi, që ato nuk janë të pakta, sepse pikat kryesore të gjitha subjekteve politike shqiptare janë aty janë të ngjashme, dhe nuk ka ndonjë arsye që të jemi të ndarë. Dhe pikërisht takimi u bërë para se të certifikohet rezultati dhe para se mbahen zgjedhjet në raundin e dytë të arsës, mos mendoj dhe mos i jepet hapësirë dikujt se Bashkimi Demokratik për Integrim e bën këtë, sepse i rrezikohet pjesëmarrja në qeverinë e Republikës së Maqedonisë ose komente apo interpretime nga më të ndryshme që mund të bëjnë. Për të shpëtuar veten, për shembull, ishte një koment që BDI-ja e bën këtë për të shpëtuar veten. Për të shpëtuar veten para zgjedhjeve lokale, për të shpëtuar veten në përgjithësi, për disfatën që pasoi në zgjedhje, për të shpëtuar veten, për imazhin që ka. Po ta bënte Bashkimin Demokratik për Integrim për të shpëtuar veten, nuk do e bënte fare këtë thirrje, këtë apel. Bashkimi Demokratik për Integrim ka 10 mandate dhe lirë shumë, me një rëmpal mund të ndërtoj partneritet, koalicion, por ne nuk kemi vendos prioritet pjesëmarrje në qeveri, por kemi vendos për prioritet një agendë shqiptare, një doktrinë shqiptare, sepse janë edhe momentet e fundit ku duhet të përmbyllet vetë marrëveshja paqësore
e Ohrit, ashtu siç kemi theksuar do thot, po e riafirmoj, po e rikonfirmoj edhe tani në mandatin që lam pas një pikë kryesore të agjendës son kishëm përmbylljen e marrëveshjes së Ohrit, do thot sa i takon përdorimit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare. Mirpo, si që theksuam edhe më lart, një mandat me avari, një mandat me plot përplasje, me plot afera, me plot mega skandale, dhe asesi nuk i la hapësirë, do thot, një stabilitetit të qëndrushëm politik që ne të vazhdojmë të zbatojmë, të materializojmë agjentën për cilën ishëm përkushtuar, të zgjidhet çështja. Dakor, thoni, emrit, në realitet pike e parë ka qenë përmbyllje e marveshje së Ohrit, ne kemi bërë avancimin e gjuhës shqipe manda mandateve që janë mbyllur, por gjuha shqipe dhe marveshja e Ohrit dhe kushtetuta e Republikës së Maqedonisë do përmbyllen në momentin kur do të gjindet zidhja edhe ligji përfundimtar mbi përdorimin e gjuhës shqipe, po edhe ka shumë edhe çështje të tjera sa ato. Pyetja edhe për këtë çështje e shqipe sepse është dhe u dominua nga edhe gjatë fushatës, por ajo që doja të di në këtë moment është se praktikisht ju thoni tani që nuk e vini prioritet qeverisjen. Kjo është një deklaratë e rëndësishme dhe thoni gjithashtu se doni të ndërtoni një agjendë shqiptare. Çfarë do të ofroni atëherë në takimin e radhës, siç keni paralajmëruar me subjektet e tjera politike shqiptare, zoti Ahmeti? Në takimin e radhës do të nënshkruhet një memorandum. Pra do të jetë më konkret takimi. Memorandum i përbashkët. Takimi i parë ka qenë takim konsultativ ku janë paraqit pikat, mendimet të gjithë palë, ku ato do të sublimohen në një dokument të përbashkët, në një memorandum të përbashkët, ku do të nënshkruajmë të gjithë që kemi përgjegjësi tani, të gjithë nga ndaj ati dokumentit. A do t'i riftoni edhe partitë tjera edhe njëherë në këtë? Sigurisht, dera ka mbetë hapur, nuk është mbyllur dera, që në takimin e parë ne e kemi bërë publik, që dera nuk është mbyllur, po edhe nuk mund të ushtrojmë ndikimet tona në subjekte që ato kanë autonomin e vete dhe do të mbaret prej vendimeve të tyre. Në këtë kontekst atëre, paka shumë dije se çfarë do të kërkojnë shqiptarët në agendën e tyre. Për të ndërtuar qeverisjen e re, si që thash, me gjitha të roli i BDI-s do të jetë i rëndësishëm pavarësisht e rezultatit që ka arritur. Në këtë kontekst, zoti Ahmeti, a mund të themi në këtë momente se keni preferenca me kë subjekt Maqedonas do të doni të bëni qeverin? Tash për tash, ne nuk mund të flasim për preferenca, sepse unë e thash edhe në fillim, tani ne jemi gjithë se cili jemi këthy shtëpive tona, dhe të Bashkimi Demokratik në radhë parë të shohë interesin e shtëpisë vetë, a thot të vetë BDI-së, sigurisht edhe partitë tjera, edhe ata do shohin interesat e veta. Ne jemi duke analizuar, jemi duke marrë opinione nga ma të ndryshmet, jemi në komunikim të përhershëm, si me elektoratin që na ka besuar, na ka votuar, ashtu edhe me njerës të cilët mund të jenë të formacioneve tjera, të partive tjera, por ne na intereson mendimet të gjithve për të ndërtuar një strategji dhe për të ndërtuar një platform, dhe nuk kemi asë, si thuash, nuk bojmë tifo asë për njërin, asë për tjetrin. Për të qenë ma konkret, asë nuk bojmë tifo për Vëmëro dhe Pëmënen, asë nuk bojmë tifos lëk për Lidhjen Socialë Demokratë. Ne të shohim vullnetin e shumicës së shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, do të hartojmë agjendën e përbashkët, si që thash, memorandumin e përbashkët me partit, me koalicionet që morën pjesë në zgjedhje, dhe jemi në komunikim të përhershëm edhe me miqtë tanë ndërkombëtar, dëgjojmë
në ndëgjojnë mendimet tona, idejet tona, i ndëgjojmë edhe ne. Thot, dhe është herë të flitet tani. Sigurisht, sepse do të ketë një proces negociimi, po ja njoftimet janë se në fakt BDI-a negocion edhe me VMR-on, edhe me Lidhjen Socialdemokrate. Ka pas sot në media njoftimet të tila. Sa ka të vërteta në këto njoftime? Unë mendoj që kjo, tash nuk duhet që të jemi vrash që është shpifje, por unë mendoj që kjo nuk është e vërtetë, se Bashkimi Demokratik nuk negocion as me njërin, as me tjetër. Me gjithatë ka pas njoftime si zyrtarë të BDI-s janë parë me zyrtarë të VMR-os, si që ka pas njoftime që zyrtarë të BDI-s kanë komunikuar me zyrtarë të Lidhjes Socialdemokrate. A janë këto komunikime normale, apo nuk kanë ndodhur fare komunikim? Është, mund të ketë komunikime, unë nuk jam njëri i arbitrarë. Sigurisht që ka komunikime edhe me njërën palë edhe me tjetërën palë në rafshin e njohjeve. Dhe nuk mund të t'ja ndalosh t'i kërkujt një telefonat që mund të vi nga një televizion tjetër, për shembull. Ti sigurisht je gazetar dhe mund të bëj një telefonat nga televizionet tjera në Republikën e Maqedonisë dhe ti nuk mund të jesh njëri që zdo komunikojsh, do thotë, sepse ka në për institucione, në për, do thotë, dhe këto gjëra duhet të parë në dimenzion njërzor, por zyrtarisht... Po, këtu është qështja, por zyrtarisht, negociata nuk ka. Nuk ka absolut negociata, as me njërën palë, as me tjetërën palë, ne jemi duke analizuar, ne jemi duke u menduar, në radhë pare kemi parë të arsyshme të ulemi me parti politike shqiptare, të ndëgjojmë shqiptarët, ne shqiptarët në kanë votuar që 15 vite, ato shqiptarë për dikën të mirë, për dikën të këqi, ne duham të ndëgjojmë dhe zëri i tyre do të respektohet dhe zëri i tyre do zbatohet dhe do të materializohet. Atëre, në qovë se e marim për bask të qësa po e thatë, zëri kryesori shqiptarve në përgjësi sugjeron ndryshime. A mund të ndodhë që të kemi një qeverisje të re nga ajo që kemi pasur? Ne jemi akoma duke dëgjuar dhe nuk jemi në përfundim të dëgjesave. Kur të përfundojmë analizat tona, kur të përfundojmë përpunimet që ne i bëjmë, atëherë do informohet edhe ju mediumet dhe në veçanti ju gazetarët, si të shprehem, koreshta. Po, është detyra jona, apo jo, edhe për të informuar njerëzit. Në këtë kontekst, zoti Ahmeti, në ndërtimin e kësaj agjende shqiptare për të cilin ju thoni, a do të keni, si me thënë, vijat e kuqe kësaj radhe, për shkak të pozicionit që kanë shqiptarët, pa të cilët më qeveri nuk mund të kryoj, duke dalë para blokut Maqedonas, kush do qoftë subjekt Maqedonas, me që ju thoni ashtu. A mund të presin shqiptarë dhe të thonë që një, çështja e gjuhës do të zgjidhet pa tjetër kësaj radhe, dhe dy, çështja që doli prioritare, që ishte një ndikim më i madh në buxhet, ose në vendimarjen për shpërndarjen e buxhetit. A mund të thoni dhe të garantoni se në fakt këto dy çështje minimalisht do të respektohen në çfarë do lloj qeverisje të ardhshme? Të thuash kushtëzime apo ta radikalizosh vokabularin në drejtim të palës tjetër, nuk do thosha kështu. Çështja e gjuhës është një çështje që është dashur të zgjidhet më herët. Por nuk është zgjedhur. Do thotë nuk është zgjedhur, unë e shpjegova. Tash, a janë shpjegimet për ju me mbulies, apo pa mbulies është çështje tjetër, por në ata avari, thotë ishte pa mundur që ne të futemi në zgjidhje të problemeve. Po mirë, në këto zgjidhje, zoti Ahmeti, çështja e gjuhës doli edhe si pjesë e fushatës, edhe një subjekt Maqedonas, Lidhja Socialdemokrate, tha që do e zgjedh. Për shembull, nuk mund të themi që nuk është kriju momenti më i favorshëm se çdo herë tjetër për ta zgjidhur këtë çështje. Atëherë, prandaj bëj pyetjen, a do të jetë kjo një kusht bazë? Nuk është çështje kushti, është çështje nevoje. Marrveshja e Ohrit është dashur të mbyllur. Do thotë, gjuha
që kam betur akoma pa si kapitull, pa umbyllur, do thot është dashur të zidhet. Dhe nuk është çështje e kushtit, kjo është domosdoshmëri. Do thot është nevojë për komunikim, për afrim të komuniteteve. Do thot dhe unë nuk mendoj që kjo është një çështje që duhet të krijoj politizime, polarizime për plasje të palve, por këtë barazin gjusore duhet ta përshëndesin të gjithë komunitetet, sepse është në dobi të gjithë komuniteteve, është në respekt marrëveshësore, është në respekt kushtetutës së Republikës së Maqedonisë. Dhe, sa i përket... Më falni që të ju ndërpres, po me gjithatë ne kemi tani deklarata nga zyrtar të VMRO-së, të cilët e trembin popullatën për dygjuhësinë, e trembin popullatën maqedonase për federalizim. Pra nuk është aq çështje e thjeshtë. Maqedonia përballet në disa probleme shumë më të mëdha që presin zgjidhje. Dhe mos zgjidhja atyre problemeve të mëdha ne na kthen pas. Nuk është çështja e gjuhës që duhet i trembish komunitetet në Republikën e Maqedonisë. Nuk është çështja e buxhetit që duhet i trembish qytetarët në Republikën e Maqedonisë. Nuk është çështja e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat të shqiptarëve dhe të komuniteteve të tjera në institucionet, në administratën publike dhe shtetërore. Nuk është çështja që ti trembesh qytetarët për afirmimin e vlerave të komunitetit shqiptar në Republikën e Maqedonisë, simboleve të kombëtare, gjuhës së tyre, kulturës së tyre. Pse si e shikoni atëherë këtë reagim të partnerit tuaj të koalicionit? Për politikat të ditore. Unë nuk mendoj që në i parti politike këtu serioze në vend, sepse ka edhe grupacione që vërtet nuk ja duhet mirë në Republikës e Maqedonisë, dhe që zgjidhjen e shohin tek përplasja, tek konfliktet e reja, por çdo parti që mendon dhe që ka një program dhe platform dhe një qëllim për të drejtuar një proces, nuk mendoj që i bën për një mend këto prononcime. Pa, atëherë duhet të marrim vetëm si show? Duhet të marrim si përfaqësore? Apo janë frikra për humbjen e pushtetit? Tani, si që jeni në garë dhe ju televizionet edhe partit politike jenë në garë. Në thot, aje shefe analizon, studion, si mund t'i përmirsoj pikat e veta. Edhe del me ca deklaratat të tila. Dhe ju do në më thoni tani, po e merë në mbrojtje VMRO dhe PMN dhe nuk e merë dhe nuk fletë për premtimet e Zoran Zajevit, për barazin gjusore, për federat e shumerat. Më thotë, mirë që ka avancuar, mirë, po nuk i ka të shkruar në platformën e Lidhjes Social-Demokratit të Maqedonisë dhe mbrojtës të vetëm të vlerave të shqiptarëve, dhe akoma jënë partit politike shqiptare në këtë vend, dhe qoftë njëra, qoftë tjetra, nuk duhet të bëjnë gara mbi kurrizin e shqiptarëve të kushtë të tregohet partia ma nacionaliste ose partia ma pro-shqiptare, sepse këto gjëra ma tani janë të tejkaluara për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Dakor, po me që ju po e qoni bisede në këtë vi, në qofë se thoni se po i dëgjoni qytetarët, në të gjitha sondajet e mundshme dhe në të gjitha reagimet e mundshme, në të gjithat deklarimet e mundshme populore, ne shohim, dhe do të bëj pyetjen direkte dhe hapur, që shumica e qytetarëve nuk duan të ju shohin me VMRO-n, ose më keq ende, kanë frikë se do të vazhdoni të mbroni VMRO-n dhe PMN-n. Unë do t'ju them të gjithë qytetarëve shqiptarë në Republikën e Maqedonisë, që ata të mos frigohen, sepse vendimi përfundimtar do të jetë vullneti i shumicës së shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, dhe asnjëherë Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka marrë ndonjë vendim përkundër vullnetit të popullit të vet. Në këtë kontekst, keni rezerva tuaja për Lidhjen Social-Demokrate, nuk ju besoni plotësisht, ndërkohë duken në sytë e shqiptarve më afër, kjo u tregu dhe me vota. Një pjesë e madhe e shqiptarve votoi për Lidhjen Social-Demokrate të Maqedonisë. Çfarë mendoni për këtë fenomen? Nuk mbani përgjegjësi ju dhe gjithë subjektet e tjera që në fakt i zhgënjyet aq shumë shqiptarë sa që të votojnë për një subjekt maqedonas që s'ka ndodhur më përpara?
Unë nuk mendoj që shqiptarët që kanë votuar për LSDM-n dëgjoj shumë zëra. Dikush i kualifikon për traftar, dikush i kualifikon për kujtim. Unë mendoj që ata kanë marrë një qëndrim ashtu si që kanë vlerësuar ata, dhe qëndrimin e tyre unë e respektoj. Ju kanë dënuar juve? A ishte vot proteste? Unë mendoj që unë jam duke analizuar dhe unë sigurisht, jo vetëm unë, kur them unë është bashkimi demokratik për integrim. Edhe ju, edhe personalisht, edhe si parti. Sigurisht ne i analizojmë në holësi këto gjëra dhe unë nuk konsidero që ata janë armiq dhe ata lesisht mund të kthehen në partitë politike shqiptare. Sepse ata jonë shqiptarë në radhë parë. Në këtë kontekst atëherë mund të themi që Parlamenti i Maqedonisë nuk ka vetëm 20 deputet shqiptarë, po ka 22. Ka 22, por 2 janë të LSDM-s. Po janë shqiptarë. Dhe 20... të subjekteve politike shqiptarë. Po tash nuk dihet për nesh kush është shqiptarë, më e kush është... është përzi Ballkani. Duhet të shkojmë në analizë të kodit gjenetikë. Do me thënë, duhet i shojmë vetëm nga aspekti subjekteve politike nga ata vinë. Në këtë kontekst, mund t'i shojmë numrat në parlament. Numrat në parlament. Dakord, zoti Ahmeti, e dim që faza është delikate, e dim që të gjitha subjektet politike disi taktizojnë për qeverisjen e ardhshme, po kjo është pyetja e madhe e këtyre ditve. Do t'i bëjë edhe disa pyetje që ka të bëjnë ekskluzivisht me BDI-n, pasi që morëm përgjigje pak a shumë për atë se çfarë mund të ndodhë në ditët në vijim. Një nga arsyet që thuhet se BDI-a në fakt nuk arriti të ketë sukses në këto zgjedhje, është personeli BDI-s, një pjesë e stafit të BDI-s, një pjesë e figurave të BDI-s. A mund të presin qytetarët në të ardhmen nëse partia juaj përfshin në qeveri se do të ketë një përzgjedhje më kualitative në postet të rëndësishme? Mos e gjobitni si shumë BDI-n, ju BDI-a ka fituar zgjedhjet përballë shumë partive politike. Zoti Ahmeti, në këtë studio kanë qenë edhe liderët e dy partive të tjera, janë përballë me po kaq pyetje të vështira dhe direkte. Për partitë e tyre. Kjo, tani, juve ju kam përballë. Unë nuk e boj që të zemrohani tani ju. Jo, po e sqaroj, ju kam ju përballë. Dhe këto janë pyetje që janë dhe që kanë interes qytetarët. E drejta ime është që unë të rikutoj. Mos përgjigjeni. Jo, unë do përgjigjem në çdo pyetje që bëni ju. Atëherë. Dhe më duket që e thash më lart që Bashkimi Demokratik për Integrim po bën strategjinë se si të përballet për të ardhmen. Dhe para nesh ka situata që duhet të merren vendime të rëndësishme, po edhe të vështira. Dhe ne jemi, për këtë arsye dhe të zgjedhun, që të marrim edhe vendime që ndonjëherë mundet një grupi të caktuar, apo një pjesë të ndonjë grupi, të mos i pëlqej. Por ne jam shumë i sigur që nuk do i zhgënjim as elektoratin, që ka votuar Bashkimin Demokratik për Integrim, asë shqiptarët nuk do i zhgënjim me vendimet që do marrim për të ardhmen e vendit dhe për të ardhmen e qytetarëve dhe të ardhmen e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Më thotë që ne do shohim dhe sigurisht do parë dhe nuk mund të anashkaluet dhe të mbetet në heshtje analiza e mbrenshme, sigurisht ndryshime edhe mund të ketë, sigurisht ne do përpiqemi edhe në mënyrë më cilësore ta kemi përfaqësimin, qoftë në ekzekutiv nëse jemi pjesë e ekzekutivit të ardhshëm të Republikës së Maqedonisë, sepse tash për tash çdo gjë noton në hapësirë, çdo gjë është në analitik, çdo gjë është duke u parë me urtësinë dhe gjaktësinë më të madhe, që të mos bëjmë veprim të ngushtëm për të marrë qëndrime që tani kanë pasoja dhe çmime shumë më të larta.
si që thash edhe më herët, vëndu ime përbalët me situata shumë, shumë serioze, dhe që kërkojnë zgjidhje të domosdoshme. Po, a mund të ndodhë dhe një nga frikrat është këtu që Maqedonia të mbes pa qeveri? Pra subjektet shqiptare, ashtu si shtatë ju, mund të ndërtojnë këtë platformën, ju jeni duke pregatitur, se shpejti qytetarët do të kenë parasysh edhe subjektet maqedonase, dhe në qoftë se kjo platformë nuk pranohet nga të dyja palët maqedonase, a mund të kemi një situatë ku Maqedonia mund të hyjë në një paqartësi, paqeveri? Më thotë, nëse nuk ka marrëveshje, dhe thotë, dhe nëse hyet në paqartësi, kjo është zgjidhja më e keqe për vendin. Unë mendoj që të gjitha partitë politike do të dominojë logjika e shëndosh, arsyeja e vërtet, për të gjithë zgjidhje, për të zgjidhë problemet në të cilat përballet vendi ynë. Pra nuk mund të ndodhë që Maqedonia të mbes pa një qeveri. Unë mendoj që kjo është zgjidhja më e keqe. E bëj këtë pyetje sepse një nga sugjerimet ose opsione që thuhet është që BDI-a mund ta luajë këtë kartë vetëm për të zgjatë edhe më tej qeverisjen e VMR-s. Unë thashë kjo është zgjidhja më e keqe, që të vendi të metet pa drejtim, vendi të metet pa krye. Dhe krejt në fund, zoti Ahmeti, BDI-a u përball me zgjedhje tani dhe mori atë rezultat që e mori. Megjithatë zgjedhjet e tjera vijnë pas pak javësh, në qofë se mund të themi ndryshe. A? Në majtë vitit po, të arshë. Disa muaj. A keni frikë se do të humni edhe më shumë në zgjedhjet e arshme të majtë, në qofë se vazhdoni të qeverisni në mënyrë se si keni qeverisur? Në zgjedhjet e arshme hymë përsëri si fitimtar. Ne kemi fituar zgjedhjet dhe ne nuk vuajmë nga jo dhe nuk jemi humbës. Këto është problemi. Dhe në zgjedhjet lokale, në maj që do mbahen të 2017-ës, një është shumë më të organizuar, shumë më të mobilizuar dhe shumë më konkurent do të jemi për balë të tjerëve. Dhe atë në zgjedhje lokale ku mund të garojnë edhe parti politike numerikisht shumë a shumë të shqiptarëve. Disa rezultate zgjedhore, dhe kjo pyetje më e rëndësi, pikërisht sepse tregojnë që në qoftë se përsëriten, BDI-a do të humbë disa qytete, Çairi i pari, por edhe disa të tjera. A nuk ju trem kjo, zoti Ahmeti, se mund ju ndodh ajo shkrirja për të cilin fola unë në fillim të emisionit? Edhe unë të dhash përgjigjen që në fillim të emisionit, se nuk ka as akull, po as bulkan që i rënon rënjët e thella të Bashkimit Demokratik për Integrim, që rënon gjithë ata misionar dhe idealist që veprojnë në Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe ne do punojmë, nëse s'punojmë, atëherë mire kemi edhe le të humbim. Por në Bashkimin Demokratik për Integrim, misionarët dhe idealistët nuk kanë të ndalur asnjëherë dhe ato bartin mbi shpatulla misionet të rëndësishme që janë në dobi të shqiptarëve. Pyetja mund të tingëlloj retorike, se zakonisht ju bëhet krejt liderve, por nuk është thjesht vetëm të dorëheqja, zoti Ahmeti. Në qoftë se BDI-a realisht humbet pushtet edhe në zgjedhjet lokale, përgjithësia juaj edhe individuale edhe si partisë besoj që do të shkoj për te një dorëheqje të thjesht në këtë rast. A jeni i vetëdijshëm për këtë moment? Tash, të më thuash i vetëdijshëm, mos është pak fyese për mua. Unë nuk jam në politikë, tash e 15 vjetë, unë jam në politikë që 30 vite. Dhe Ali Ahmeti nuk qëndra në skenën politike, se është në kërkim të ndërtimit të karierës. Ali Ahmeti e këmë thonë dhe pa e përsëris. Thotë, karierë ma e madhe që unë kam bërë edhe njëherë të lindë, ose le të lindin kundërshtarët e mi, atë punë që kam bërë unë, se bëjnë dotë. Unë kam përmbys një perandori të quajtur Jugoslavi.
Dhe sot bashkë me shok, unë nuk e kam bërë vetë. Dhe trimi i mirë është me shumë shok. Unë jam këtu se vlerësoj që u duhem shqiptarët. Mund të kontribuoj akoma për shqiptarët. Mund të kontribuoj edhe për bashkimin demokratik për integrim, po ma shumë mund të kontribuoj për shqiptarët, sepse në momentin kur unë e shoh që idetë e mija, veprimtaria ime, nuk u hymë punë shqiptarëve, unë do iki vetë, Ali Ahmeti ka aqë nuhatje, Ali Ahmeti ka aqë hapsirë veprimi, unë nuk jem dërtuar nga mediumet politikanë, unë jem dërtuar nga populli shqiptarë, gati mbi 20 vite që kam qënë në gjdo stre duke filluar që nga viriu maj lartër të Mitrovic deri të struga e jote që kam qëndruar ilegal kur hapeshte shkolla e mesme Ajdar Dushi. Të gjithë shqiptarët kam përshtypjen i din këto gjëra, por krejt në fund, a nuk mendoni se mund ta përmbyllni karjerën si që përshkruat ju me gjitha të me një humbje më të thellë ose edhe një zhdukje e detyruar nga qytetarët, nga populli shqiptarët Zoti Ahmeti? Kjo është çështja. Unë boj përpjekje që shqiptarët të jenë mirë. Nuk keni frikë se do t'ju largojnë shqiptarët? Dhe do e përmbyllë një karjerën pa këtë glorifikim që e përshkruat për vetën? Por në kurës nuk jam frigu, dhe nuk u frigohem shqiptarëve. Unë u frigohem njerëzve të liqë, njerëzve se akoma ka njerëz të natës, akoma ka njerëz të ligë, akoma ka njerëz që mendojnë keqë. Atyre, jo që u frigohem, por ato jenë të rrezikshëm, jo vetëm për mua, po për tërë komunitetin shqiptarë. Dhe kjo më shqetson, dhe nuk më shqetson mua, thot të qenurit tim në politikë, apo të begatimit të karjerësime politike. Unë e thash, tro që thash. Nuk më zhiten një qovë se praktikisht mbyllet karjera juaj edhe pa ndo një glorifikim të madhë. Unë thash, unë kam aqë nuhatje, dhe unë i kuptoj gjërat para se ndodhin. Në kort. Zoti Ahmeti, ju falemderit për këtë intervist. Ishte në fakt intervista, ose që thash, e fund vitit për programin 200. Besoj që do t'jeni në fokus edhe në vitin që po vjenë. Ndërkohë të dashur teleshikues, në emër të timin dhe gjithë stafit që punon për programin 200, ju falenderoj që nga keni ndjekur gjatë gjithë këti 2016-ës. Besoj që viti 2017 do të na sjellë sfida të reja base më pozitive, kështu që ju uroj gëzuar një vit të mbar, edhe njerë Zoti Ahmeti, ju falemderit që ishit në këtë program. Falemderit edhe urime dhe ju dhe gjithë popullit shqiptar, vitin e ri, në gëzime, me begati. Ju falemderit shumë, deri radhës tjetër, pra që do tjetë vitin tjetër, nga unë Azim Rashidi, miru pafshim.